Për shkak se fokusohet, apo është fokusi i caktuar në një pikë dhe i bien të gjithë njerëzit në një pikë, duket sikur vetëm aty ka probleme. Ndërkohë që këtu bëhet nami me koncesionet e rrugëve, me miliarde euro, janë ja 3-4 vetëm tani, që i përmenda dhe në protest. Cilat janë këto? Këtu është bërë, po rruga Arbit ka nisë me 100 milion euro, ka shku 380, po përfundon. Rruga Qukës Qaf Ploç, ka nisë me 90 milion dolar, ka shkuar thuaj se 300 dhe ka ndalë. Si ka nisur me 90 milion? Kur është tenderuar, ka nisë me kaq para. 2012. Tani nuk po. Me 90 milion që ta kupse kur thua ka nisur do në dora dorës. Është tenderuar për shembull, apo jo marr adresën se me 90 milion në tender bëj parashikoj që të kryej gjitha. 90 milion, po parashikoj që të kryej gjitha. Rruga Qukës Qaf Ploç. Ka shkuar nja 300. Po. Edhe ka dalë edhe me disnivel. Dhe përveç asaj, ka një 11 vite që nuk përfundon. Rruga Arbrit, ka nisë me, si që u thash, e ka tenderu një në kohën e PD-s, me 70 pretendojnë të mbaroj, e quan këta 120, tani ka shkuar 300 kusur dhe vazhdon mera jo. Bie tuneli, fillon apet një vrim tjetër, ande, së përfundon kur? Ku di unë kjo, leka i fjerë, 1.3 miliard, koncesion. Thuman Kashar, 1.3 miliard euro. Janë miliarda euro këto. Që diskutohet. Saljani, e mbrojtë pak bashën sot të kalimi juaj, si ju kam djegur më shumë vëmendje. Kur the gjitha këto që po thua dhe tani, dhe gjitha lethetohen... Mund të them pa fund, pra, po them që këtu duhet fokus e se janë para që ikin. Dhe ne kemi model dhe rrugën e kombit. Dhe rruga e kombit, u nisë 800 milion, shkoj 1.2 miliard. Jo, nuk thash kemi model, unë po të them këte që rruga e kombit, ka nisë me para publike, e kisha në tjetër sense, po tjetë për atë punë, nuk e kam mbrojtu në të, ajo është një garë mes Berishës dhe Bashës, po të doni të qojmë këtu, po s'ka diskutim që kryeministri i mermeritë, atë sot nuk i mermeritë të ku dihun Balluku, i Merama për rrugët, në fund. Pra është një rrugë bërë nga, unë e kisha në këtë sense, u bë me taksat e qytetarëve, dhe tani paguajnë, dhe sot qytetarët po paguajnë, a jemi në këto kushte apo jo? Pra një rrugë që me taksat e qytetarëve u bë në një formë të caktuar, dhe sot s'ka përfunduar akoma një rrugë atje, pavarësisht se paguajmë. Një urë, më falni, se po quaj rrugë. Një urë ka nisë ka një ca vite, shkur është dhënë koncesioni dhe nuk po merr fund. Po ndërkohë paguan atje 7000 lekë vjetra apo 5 euro sa herë kalon.